shkruan e Bilçika. E keni shkarkuar apo jo? Ndajeni mendjen si marr dot vesh këta të foltores. Pse bëjnë sherrë kërkojnë të futen në grupin parlamentar të PD-s të drejtuar nga Ali Behaj? Janë shkarkuar nga grupi para një viti, gjatë cilit ata veti kanë shkarkuar Ali Behajin dhe drejtuesit e tjerë të grupit. Të paktën 3 herë kanë zgjedhur edhe kryetar të grupit të tyre parlamentar. Në fillim të sesionit parlamentar, shumica e grupit të PD-s rikonfirmoi Ali Behajin si kryetar të tij. Nëse donin të ishin pjesë e grupit, mund të firmosnin edhe këta për këtë, por zgjodhën ta shkarkojnë. Bëjnë mbledhje një herë në javë më shumë e marrin vendime si grup më vete. Tani duan të futen në grupin e atij që vete kanë shkarkuar. Pse duan të futen në grupin e një kryetari që thonë se është kapur nga Rama dhe Balla? Se kuptoj dot këtë logjikë politik leshi që përsëritet vazhdimisht pa prodhuar asgjë. Kjo sjellje dëshmon një situatë dëshpërimi me gjithë përpjekjet për t'u treguar të fortë e agresiv në publik. Pse duan të fulliqin veten e të bashkohen me grupin e besprerëve të Alibashës? Apo duan edhe këta të vijnë në shërbim të Ramës dhe Ballës? Pse nuk rrin të pastër, të ndershëm, të pakapur e korruptuar? Siç kanë qenë deri tani, siç i nje vlerëson populli sovranist shqiptar dhe ja la vend ndërkombëtar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.